Tom. Im garanur kok. Kam dashur më me ap. U më nje. Dhe guri thap. U kam pasur shtëpin. U kam njohur Perëndin. Shikues të nderuar televizion shqiptar të Amerikës, ju përshëndes. Jemi në emisionin Historia Shqiptare. Shqiptarët vazhdimisht kanë bërë histori, histori kolektive, individuale, familjare, histori të suksesshme. Në çdo kohë dhe në çdo vend, kudo ku janë shqiptarët, kanë arritje. Sot unë do të kem të ftuar dy vëllezër, të cilët i përkasin fisit Camaj, të njohur në Malsi, i cili kanë nxjerrë personalitete të shquara. Dhe vazhdojnë të nxjerrin akoma, jo vetëm në vendlindje, por ata që emigrojnë janë të kujdesshëm, janë suksesshëm dhe e duan vendlindjen dhe në forma e mënyra të ndryshme kanë ndihmuar. Dy vëllezër të fisit Camaj, të cilët janë një vllazëni e madhe, rrjedhin nga një familje e mrekullueshme me një bab që ka qenë simbol i besës, i burrnisë, i traditës, tolerancës dhe një person që ka ngelur në Malsi, si Rok Camaj. Dy vëllezër kanë patur në fatin e tyre, njerë jeton në Malsi, është azhenuar në jetën politike, gati për 30 ca vite, dhe ka kryer detyrat ndryshme, gjithmonë politike, dhe vazhdon të jetë akoma në politikë, dhe kote fundit përfaqëson shqiptarët edhe si deputet në parlamentin e Malit të Zi. Unë kam pasur fatin ta njohë qysh herët, para 25 vjetëve, si korespondent në televizionin shqiptar të Amerikës, në fillimet tona, ka bashkëpunuar me mua personalisht për emisionin Malsi e Madhe për Ambethesar dhe do të ketë mundësi që dhe ju vetë të flasi, e veçanërisht për familjen, sepse dihet që sukseset gjithmonë e kanë rënë tek familja. Nëse ke familje të mirë, nëse vjen nga një fis i mirë, gjithmonë do të jesh i begat, do të jesh një person që sjell energji pozitive vazhdimisht. Dhe kjo ndodh tek të gjithë. Vllai tjetër është më i vogël. Ai ka pat fatin ta le vendindjen si neve që jetojmë në emigracion. Ka shumë vite në emigracion, ka ardhur student pa mbaruar studimet universitare, të cilat i kishte qejf të bëshë një doktor për të shërbyer njerëzve. Emigracioni i ndryshovi shumë gjëra, por nuk ja preva të vrullin atë dëshirën e tij për të studiuar dhe për të bërë një ditë profesor, doktor, fushës të shëndetit në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Dhe ajo që është për të theksuar, ka realizuar edhe dëshirën e babës vet për të mbaruar studimet. Edhe pse babai i tij nuk ka qenë prezent në këto ceremonia pasi ka ndruar jetë vite para, ajo ka pasur si obligim dhe është azhënuar në jetën shoqërore këtu në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Është zhënuar jetën shoqërore dhe ka patur shumë sukses pasi ka qenë aktiv dhe ka qenë një person që serios, një person që i pëlqen ndihma dhe kontributin në komunitet në mënyrë profesionale dhe ka kryer disa detyra sepse është zhënuar në Federatën Panshqiptare Vatra dhe kote fundit e unë jam shumë gëzuar që ai ka marrë këtë detyrë. Pra është emëruar sekretari i Federatës Panshqiptare Vatra, Vatrën cilin unë e quaj Perëndëria e Shqiptarëve në mërgim, dhe mendoj se edhe ai ka diçka, pra kam për të sjellë, dhe pse ne kemi bërë shumë biseda, ai ka akoma pra për të sjellë, sepse duke qenë një akademik,
edhe këndvështrimi i tij, pra ka akumuluar gjëra që na nevojiten si migrant, por edhe si bashkëvendas kudo ku shikohet televizori shqiptarëve të Amerikës. Unë kam biseduar vazhdimisht me zotin Pashko Rok Camaj edhe me zotin Nikol Camaj, të dy pra që po ja prezantoj tani. Nikola është më i madh në moshë edhe me kontribute më të gjata në politikë, por do të theksoj se si Nikola edhe Pashku, të dy këto aktivitete, këto arritje i kanë realizuar kryesisht, totalisht nëpërmjet xhepit të tyre. Pra kanë krijuar familje të mrekullueshme, kanë krijuar një jetë suksesshme familjare dhe kanë gjetur kohë dhe mundësi për të marrë dhe me këto dy fusha, si thash, me politikën dhe me anën shoqërore. Dhe këtë ndaj e vlerësoj shumë. Kanë krijuar një histori në botën shqiptare dhe ajo që do të veçojnë është edhe treva nga janë, malësia do të jenë krenar. Edhe unë sot jam shumë i privilegjuar që kam këtu, pasi kam edhe miq që të dy, dhe i prezantojnë zotin Nikol dhe kam këtu afërt. Falenderoj shumë zotin Nikol që juve jeni në emisionin tonë këtu dhe jeni dy vëllezër. Unë e kam pasur si dëshirë para një viti për të realizuar, por duke qenë të ngarkuar juve edhe Pashku, gjeta mundësinë që keni ardhur për vizitë, mirë se ke ardhur në emisionin tonë Historia Shqiptare. Mirë se kam gjetë, faleminderit për ftesën edhe faleminderit për këtë surprizë që më keni bërë që të jemi së bashku në emision, sepse e pritësha ndryshe, faktikisht me faktit do jemi bashkë e dijeta vetëm para 5 minutave, por besoj se do të gjendemi disësi mbrenda emisionit që keni para parë ju. Shumë faleminderit që patë të konë edhe mundësinë që ardhët. Doktor Pashko, mirë se ke ardhur, edhe të megjithëse në tani në etudi do të thrasë Camaj. Po, është kënaqësi e veçantë, jo vetëm që të jam në studion me ju, që kam qenë disa herë, por për mua është emocionale, emocionuese të jam në studio me vllahun që kur jam rritë të kompallë si idol, vjetë temi atë hershme, ashtu që një knasi e veçantë të jem së bashkë këtu në studio dhe faleminderit për këtë mundësi, sepse është një diçka që unë kam shumë afër, me pëlqej shumë kjo ide dhe jam mirë njohës për këtë. Të gjithë kemi familje, edhe të gjithë kanë nga 2, nga 3, nga 5, nga 7, nga 10, nga 11, ashtu si kanë pasur dëshirë dhe mundësi prindrit tanë kanë rritur fëmijit. Dhe tani, kjo prezenca juve këtu duhet i krenarojnë, pra t'jen krenar vlezit që shikojnë, të afrmi që shikojnë, sepse i keni nderuar, ata keni nderuar edhe veten, po një kosisht keni dhen edhe atë kontributin tuaj për çështjen kombëtare shqiptare, pasi do të ngeleni të dy në histori me pozicionet që keni aktualisht. Dhe çka harrin është e lehtë ta mbash, është e vështirë, po unë kam shumë besim tek ju se do të jeni dinjitoz, ashtu si që mendoj unë për shqiptarët e veçanërisht për malësorët. Unë kam folur me Pashkun për babajnë tuaj, në një bisedë që kam bërë me një malësor, e më thotë, ju, zotë i Vila, thotë, jini për të falenderuar, se keni bërë shumë emisione për malësine, malësi e madhe, për lambe thesar, se për momentin edhe pse si jepet shumë jehon, unë e di, se këshuemin e shqiptarët, po mendoj që me kalimin e kohës, do të ketë, do të gjej vendin e vetë, peshen e vetë, se kjo nuk është emision, po është mision. Dhe më thotë, do të ishte e mangut misioni malësi e madhe për lambe thesar, po si bërë një dokumentar Rok Camajt. Dhe unë se dinja për kërok, i them, ma shpjego pak, po, tha, baba i Pashku, tha, dhe i Nikolës, tha, që juve i nxirin në televizion, atëherë kishim një maraton bisedash me zotin Pashku neve për punën e Covid. Edhe më jep, du më nga ju informacione, që vijun ke pyetja juaj. Edhe pse është për aktivitetin tuaj, mendoj se rejnët janë tek familja. Pashku mund të plotësoj, cila është familja Camaj, rejnjë tuaja, qka keni përfituar juve nga do tradita juaj familjare, të cilat i aplikoni edhe në jetën shoqërore, po ju ndimoni edhe në për politikë, sepse duhet edhe për të qeni i kujdeshëm, edhe ato familjarët me nëse e shërbejnë. Camajt janë një fisi malë, dhe më thonë, dhe më të ndajtë në malësi, Vuksaleka i thini pjesë e Camajve, është një grupacion vlaznor, fisnor, kështu
shumë i ngjeshur, shumë kompakt, spaku kështu ka qenë në të kaluarën dhe ashtu jemi edukuar ne. Dhe familja jonë, do me thonë, e Pjetër Zeka i vetë dhe babi im, Rok Pjetër Zeku, do me thonë, një edukuar në atë frymë, ka kultivuar të ne gjithë ato vlerat të cilat janë munduar të kultivojnë breznit dhe çka faktikisht ja u ka ruajt, i ka ruajt malësoret nga tjetërsimi. Brenda familjes, do me thonë, vim nga një familje pra persekutuar, Pjetër Zeku në gjyshin tone, kishin pushkatuar komunistët në vitin 1945, që ka natërrisht edhe familjen e qetë në një sy tjetër në raport me pushtetin, dhe falë kësaj edhe baba i ndirë ka vujtur shumë nga pasojat e asaj që gjyshi baba i ti ishte i pushkatuar si një antikomunist. Edhe me veprimet e ti si vajtor në atë kohë, pashtu që vajtorët e kanë pas adet kështu shprehi që në vajtimet e tyre, kur kanë thirë vaj të presin, të prekin shumë qeshti shoqërore, kishtë e ra në mshiren, në pa mshiren të them kështu e pushtetit dhe vërtet ka hequr keq një kohë të gjatë. Ajo që veçan pra, është edhe një rast që kur dy malësor të hasmuar në dhirin levorët në njërën tjetërin, në dhirin altit në njërën tjetërin, kë hynë në mes për t'i shpëtuar, arrinë t'i shpëtojnë me plak të ranën e trup, plak marën që të tëre, dhe që është më rëndësish me arrinë që t'i pajtoj familjet. Ajo është që, shikoni, kur ke shpëtoj njeri është që kur ke shpëtoj gjithë botën, ke bërë gjithë shka mundet, pra njeri u kur i dhurën një ku jetë, ka ban punën e Zotit, punën e mrekullisë, e kur i pajtojnë familjet, ajo është të me male. Pas pajtimi që arrijet, naturisht, kemi raportet të mrekullueshme, sepse aje ka ashtu ka qenë tolerant prej natyre dhe në ka afruar, në fakultivuar një farë njëtë që t'jemi tolerant me njerëzit dhe t'ua falim njerëzve.